Bismillah wa salatu wa salam ala Rasulillah. Sonte inshallah ta'ala për shkak të rëndësisë së temës, dhe më thonë nevojitet muslimani mi përsërit disa gjëra, e ajo është një prej temave kryesore në ummetin islam që të gjithë pejgamberët Allahu subhanahu wa taala i ka dërgu, ajo është shirku. Kemi shtjellu na më herët shirkun, mirë po e poshtë arsyeshme që me bëni një lloj ripërsëritje që me kuptu më mirë çështjen e shirkut. Ku marr librin Kitabu Tauhid të Sheh Fauzanit, fillon Sheh Fauzani me përcaktimin e tij, thot shirk është t'i bësh Allahut subhanahu wa taala on shok në rububiyetin e tij dhe në uluhiyetin e tij. Çfarë do të thot shirk në rububien dhe uluhien? E dim se rububia është shumica e njerëzve rububiyetin e besojnë. Më thonë e besojnë. Si e besojnë? Se Allah është krijues. Allah subhanahu wa taala ka thonë men halaka as-samawati wal ard, kur i pyet mushrikt, ata thonë që Allah i ka kriju, do thot qiet dhe tokën. Do thot shumica e njerëzve, nëse i pyet krishterët, jahudit, mushrik, kur ti pyetsh kush i krijoi qiet dhe tokën, çfarë kanë me thonë? Thonë Allah subhanahu wa taala. Mirë, po problemi ku është? Problemi është te shirku uluhie, ku edhe gjithë pejgambert i ka dërgu Allah subhanahu wa taala në shirkun uluhie. E uluhieti, tauhidi uluhie është raporti mes robit dhe Allahut azza wa jall. Ky raport mes Allahut dhe mes robit dhe Allahut, çka quhet uluhieti. Dhe në çet pikë shumica dhe kanë deviju. Fatkeqësisht edhe muslimanët në kohën e sotshme, në kohën bashkëkohore, këtë problem e kanë tek çështja e uluhies. Shumica e njerëzve çfarë bëjnë në çështjen e shirkut? Therrjen, betimet, zotimet, gjitha këto lutjet i bëjnë jo për Allah subhanahu wa taala. Ishe njerëzit shkojnë në përtyrbe, në përvarre, prin kurbane, thirrin kurbane, do thot gjitha këto i bëjnë tek krijesat dhe jo tek krijuesi azza wa jall. Allah subhanahu wa taala çfarë ka thonë në Kur'an? Dhe prej kurban për hir të Zotit tën suratul Kauthar. Shirku është mëkat i madh për disa arsye. Arsyeja e parë është sepse ai i bën të ngjajshëm krijesën me krijuesin. Dhe Allah subhanahu wa taala ka thonë inna shirke le dhulmun adhim. Me të vërtet thot shirku është padrejtësi e madhe. Ma thonë me të vërtet shirku është padrejtësi e madhe dhe e krahason me një aspekt krijuesën me krijesën. Çështja e dytë është thot Allah subhanahu wa taala na lajmëroi se nuk ja fal këtë mëkat askujt. Nëse vdes një person me këtë mëkat, Allahu azza wa jall nuk ja fal shirkun askujt. Allah subhanahu wa taala çfarë? Thot ja fal dikujt, nuk ja fal askujt shirkun përveç ato që do. Poshtë shirkut. Nëse shkon një person tek Allah subhanahu wa taala vdes dhe shkon me shirk, nuk ja fal. Po nëse shirk nuk ka mëkate sa qielli, nëse don Allah subhanahu wa taala i fal këtë mëkatet. Po ashtu Allah subhanahu wa taala thot vërtet Allahu ati që i bën shirk ja ka ndaluar xhenetin, vendi i tij është zjarri dhe përmizorët nuk ka ndihmëtar. Çështje tjetër është se kush i bën shirk Allahut azza wa jall, Allahu azza wa jall ja fshin të gjitha veprat e mira. Koteki bën vepra të mira. Nëse shirkun bazë nuk e ke në rregull, Allahu azza wa jall nuk t'i fshin mëkatet. Në një aspekt gjitha veprat e mira nuk ti pranon Allahu subhanahu wa taala. Thot Allah azza wa jall, sikur ata besimtarët të bënin shirk, do të shkatroj çdo gjë që punonin nga veprat e mira. Shirku është mëkat i madh, nëse meriton një gjë të tillë, thot aty lajmëroj për mëkatet më të mëdha, than po si o i dërguari i Allahut, por çështja e parë që e tha Muhamedi alayhi salatu wasalam, çfarë tha? Tha shirku billah. Pse japim rëndësi shirkut? Se vetë Muhamedi alayhi salatu wasalam na ka paralajmëru se ka me pas njerëz para kiametit prej fisit tim që kanë me adhuru idhuj. Me një hadith thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, nuk do të vi thot ora e fundit derisa nga fisi i ummetit tim thot kanë me shku pas mushrikëve dhe kanë me adhuru idhuj. Nuk ka mu bo kiameti derisa kanë me adhuru, kanë mu rikthu me një aspekt që shënkon në kohën e Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Këtë hadith e transmeton Sahih Ebu Davudi. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, ju padyshim thot do t'i ndiqni rrugën e të parëve tuaj. Sa që nëse futën edhe në zgavrën e hardhucës, ju keni me pasu, ata keni me i në zgavrën e hardhucës. Me një hadith tjetër, në transmetim tjetër, thot edhe nëse bëjnë zina me nonën e vetë, thot ju keni me bo
Qa keni me pasu traditat e të parve tonë. Ishe, qoftë ndarshma, qoftë vdekje, qoftë çdo gjë, muslimanët e shkreti pasojnë traditat e huaja. Thot hadithi thot, pëllëm pas pëllëmbe, krah pas krahi. Kanë mi pasu muslimanët e shkret, do thot traditat e huaja. Gjendja e sot me muslimanëve është që nuk gjen në asë një vend të muslimanëve përveç se kime pas varre, tyrbe, apo që ja adhurojnë muslimanët. S'kime pas vend përveç një vendi që është Mekka, Medine, aty në Arabinë Saudite që s'ka varre që nuk i lejon, mënyrë institucionale që si lejon, në gjitha vendet tjera ti kime pas varre që shkojnë që ndezin qirinje, që do thot betohen, zotohen, bëjnë dua, lutje të ndryshme, gjitha këto i bëjnë muslimanët e shkret. Pse? Sepse nuk e kanë njoft termin, nuk e kanë njoft fjalën shahadetin la ilaha illa Allah, dhe e kanë përkthy gabimisht. I shenë për libra, përkthimi i fjalës la ilaha illa Allah si është, s'ka zot tjetër përveç Allahut. Kështu është përkthimi, kështu e bëjnë. Ndërsa realiteti, përkthimi i sakt është, s'ka zot tjetër që meriton të adhurohet përpos Allahut. Mas pari ka mohim, pastaj ka pohim. Mas pari po thot la ilaha, nuk ka të adhuruar, nuk ka zot të adhuruar illa Allah, përveç Allahut subhanahu wa ta'ala.